Vallai, orari jo, se unë jam i pa disiplinuar sa i përket orarit. Mir po. Ka kalosha e ushtria. Jo, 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 asnjëherë. Po sa më që kam ka formsuar ushtria, më ka bën në aspektin e vendimmarrjes. Për shembull, lideri i mirë vendimin nuk e lejon me marr në nxitje emocionale, apo kupton? Do të thon, ti e din kostën, le të themi, përgjithësinë e veprimit tënd ose angazhimit trupave. Edhe rezultati i saj është përgjithësi e jotja, qoftë mirë, qoftë keq në këtë aspekt më ka formësua dhe më ka pjek në një dimenzion që zbesoj kisha mëjtë me më mëri në rëthana civile asë njerë, për ato e ja më bjarë zakonisht falenderu zotit që e kum pas mundësin për më konë për ato 7 vite, se për këtë disiplinës jo, së më kalë më shenë, jo. një tim pak ma tërhejtë, se kështë është që shumë njerëz të ashtë që e këtë trajtu, shumë njerëz për tujnë në punu me rorës, të mm. Hm. ti din kohë për shambullë, ja. kanë qefë me bu dishka për të jasoj, Po një ditën ku ata nuk kanë asnjë zanot që mund një përveshje punës vet. Çka hmm. mm. e këshillon shtatë që, që po duhin me lopshë një eks punë edhe me me ubu zanatli, çu i edhe ti tash. Hmm. Po me me noja din vetë ta, ta shtroj mirë të se kjo pyetje delikate. Me thon krejt nuk mund më ubu me një zanat saktum. Kjo është e para punës. Sa i për flasun në njerëz me inkurajuç që më konsideru dhe forma alternative të gjallënimit, me thon. Që punë. Po vëllai, nëse dikush i ka një programimit, çu më mm. e den që sosh për Japon. E merr e merr për 2 3 muaj, po kupton. E merr vesh se çrë, do të thon vllai jam është dizajner. Vë dash tinë herë më thon atë një dy javë për bën intensiv një trajnim për me më të mësuar programim, sepse ku pjesën e aspektit vizual frontendit që çojmë në fushën tonë. Edhe mas katër ditë më tha bën me folësh pak, po ta si më thua edhe një herë më mësuar programimin e lodhë dizajn. Domethën, kjo është tipar që vren njeriu i cila po i lezeton në zemër, ku po ku po të flera rahat lëki. Për shembull programim në son, noshta edhe një dhe temi s'po duam e bë ashtu legjendare mitologjike, po një problem i thjeshtë për një gabim sintaksor që mund me të ndjo aty, mund me të marr 4-5 orë. Tash nëse nuk je që e ki pasionin për fushën, për profesionin, nuk ja dedikon 4 orë ti me zell për me zgjidh çat problem. Donë e vren që je për programim kur të mas 4 orë e 5 mundi me një diçka shumë banale, çosh edhe vallzon në dhomë prej gëzimit që e zgjidhë problemin. Ktu, këtu jon ka matja, po nëse cila aspekti i dizajnit në anën tjetër. E, e, nëse je pasionant për me nuhat të bukurën, mu inspiru me prodhu diçka të bukur, e sheshi po anon kanë një dimension tjetër, dikush është shkruar si mirë content writing, dikujt ia do montazhet, më në gjitha këto janë lloj-llojshmëri të zanateve që mundish më i bën distancë po flasim. edhe të tjera që ka plot pa diskutim. Po çuçi vren e vren të çajo klikish, po Nëse e ki durimin po të intereson për shkak të matematikën, çe për me me ilustruar me terma që mund të marrësh popullata edhe që janë të fushës. <coughs> a ke pa po profesorët e matematikës që shudojnë me ta shishmu matematikën, thonë kur ta zgjedh rezultatin në fund të kënaqsh matematika. Okej, okay, a ke përjetuar ti ndër çat kënaqësi? Po, bon, no. Un asnjëherë kur njet. Do thonë e urrej matematikën me shpirt, apo kupton? Në programim për kundërzi e përjetoj çat kënaqësi që më ka pas fol profa i matematikës, unë jam anti matematik matematikës. Tash mos lidh pyetjen çysh edhe programer edhe anti matematikës, por megjithatë ato poenta o unë që atë lezet mësusi tem në rezultatin e fundit formul, në, në më nuk e kumë një asë njerë. Në më thonë e kumë po që s'ko ka një kanal për mu. Pra nda e kumë gjithë një kanal tjetër i cili është i, i përshtatë që mi favorëshme. Edhe këtu në zanate që ti donë, që rëthen pasionin, ndi që pasionin. E ke një këta motivational speakers, një ke pasionin, tante, lipe, po pasionin që nuk të në të në të në të në të n Desi shpreja ti punë, se ti dush me gjallnua, po këptan, nëse e kem rrile temi tyra, ti kem lu obligimet, atër një ke pansioni, se ki, leverdi financiare për me shpenzuar dhe për çështje pasionale. Ndiqnë, exactly, në, po e ziton ditën. po, është në rregull se shko hiking ose whatever, atë shko kayak apo bon në për në për lumë të ndryshëm. Gjithçka është në rregull, mirë po pasioni derisa ski mbules financiare për nevojat tuaja jetësore, s'mund të thonë, thon penjek i pasionin e jetu tu hek për gazepja, u thënë.